Në ditën e marrjes zyrtare të kryesimit të OSBE-s, kryeministri Rama thosë se Shqipëria ka marrë risk me pranimin e mujahedinëve iranian. Duke ju referuar kërcënimeve të Iranit, Rama tha se çdo sulm mbi Shqipërinë është sulm mbi NATO. Shtohen masat e sigurisë në kampin e mujahedinëve iranian në manës të Durrësit, përveç rojeve private, aty qëndrojnë 24 orë edhe forcat policisë. Vetë iranianët thonë se ndjen të kërcënuar sa kohë qëndron në fuqi regjimi i Teheranit. Dalin detajet të reja nga vrasja e biznesmenit Kastriot Reçi në qendër të Rëshenit. TV Klan siguron foton e snajperit përdorur nga autori, i cili është i pajisur me dylbi dhe silenciator. Hetuesit janë duke zbardhur kamerat e sigurisë. Vijon në Prishtinë seria e takimeve mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës në përpjekje për të arritur një marrëveshje për krijimin e qeverisë së re. Konstitucionalistët thonë se afati i Thaçit nuk ka asnjë pasojë juridike. Vijon të mbetet mister rënja avionit me 176 pasagjerë të Ukrainian Airlines mëngjesin e të mërkurës në Teheran. Hetuesit iranian thonë se avioni ishte përfshirë nga flakët para rënjes, por mbeten të shumta dyshimet për shkaqjet e rrëzimit. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Në ditën e marrjes zyrtare të kryesimit të OSBE-s, kryeministri Edi Rama tha në Vjenë se Shqipëria ka marrë risk me pranimin e mujahedinëve iranian. Duke ju referuar kërcënimeve të Iranit, Rama tha se çdo sulm mbi Shqipërinë është sulm mbi NATO. I rreshtuar deri disa kohë më parë si një nga skeptikët ndaj Organizatës për Sigurinë dhe Bashkëpunimin e Europë, siç e pohon dhe vetë me humor, nga kjo e njëjta Edi Rama për një vit do të drejtojë presidencën e saj. Në ditën e marrjes zyrtarisht të kryesisë së radhës së OSBE-s nga Shqipëria, Edi Rama tha në Vjenë se synimi i tij është të bëjë diferencën në drejtimin e kësaj organizate. Nuk kemi marrë drejtimin e OSBE-s për të rishpikur rrotën, as për të rishpikur OSBE-n, por sfida jon është që t'i japim drejtimit ton një profil sa më respektues për gjithë. Përndryshe, nuk do t'ishim në gjendje të bënim si duhet detyrën tonë. Si prioritet veçon dialogun dhe konsensusin mes 57 vendeve anëtare, por dhe përtej kësaj organizate. Do japim prioritet dialogjeve politike mes liderëve, do luftojmë krah aleancës për një botë më të mirë. Do kem parasysh çdo gjë që ju thoni, do dëgjojmë me vëmendje çdo sugjerim. Edi Rama flet dhe për kërcënimet e liderit të Iranit dhe thotë se pranimi i mujahedinëve ishte një risk për të cilin politika në Shqipëri ka qenë e unifikuar kur e ka ndërmarrë, por për të çdo sulm ndaj vendit tonë do thotë sulm ndaj NATO-s. Jam shumë krenar që ky risk është marrë përsipër në mënyrë bipartizane, pra në këtë drejtim politika shqiptare ka një qëndrim, ne jemi antarë të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO-n. Zgjidhja e krizës në Ukrainë, Edi Rama thotë se do të jetë sfida e kësaj presidence, ndaj do ta nisë pikërisht nga ky vend dhe vizitën e parë pas marrjes së kryesisë nga Shqipëria. Kriza në Ukrainë mbetet sfida më e madhe e sigurisë në Europë. Përpjekjet për zgjidhjen e konflikteve do të jenë në krye të agjendës sonë. Ukraina do të jetë destinacioni im i parë si kryesues i OSBE-s. Të vetme përgjigje që refuzoi të jap në Vjenë ishte ajo për nisjen e dialogut me opozitën në Tiranë. Faleminderit për pyetjen, të cilës do t'i përgjigjem në konferencën e shtypin në Tiranë si kryeminist dhe kryetari i maxhorancës në Shqipëri. Generali Amerikan Michael Barbero thotë se edhe Shqipëria duhet jetë vigjilente ndaj kërcënimeve të Iranit. I ndodhur në Tiranë, ai thotë se gjithsesi nuk ka shanse për nisjen e një konflikti të armatosur. Një vend i vogël europian, shumë i vogël dhe shumë djallëzor, ka bërë komplot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tradhtarët e Mekut kundër Iranit. Kjo deklaratë e bërë nga udhëheqësi suprem Ayatollah Khamenei, i cili e futi Shqipërinë në listën e armiqve të saj. Edhe për generalin amerikan Michael Barbero është një paralajmërim për një kërcënim të mundshëm nga Irani. I ndodhur në Tiranë një takim për sfidat e sigurisë i organizuar nga ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu dhe Qendra për Sigurinë Europiane. Generali Barbero tha se nevojitet që Shqipëria të jetë vigjilente.
pasi tashmë është e ekspozuar ndaj sulmeve të regjimit iranian. Fatkeqësisht, çdo mik i SBA-ve apo aleati ynë mund të shikohet si një shënjestër. Për këtë vigjilenca është mjaft e rëndësishme, veçanërisht në luftën kibernetike, pasi Irani ka disa aftësi mjaft të sofistikuara për sulmet kibernetike. Për këtë arsye, Shqipëria duhet të tregohet mjaft vigjilente në përpjekjet kundër terrorizmit dhe kundër sulmeve kibernetike. Teksa paralajmëron se NATO do të reagojë ndaj çdo sulmi që do t'i bëhet ndonjë vendi antar të aleancës. Generali Barbero mohon nga ana tjetër mundësinë e një konflikti të mundshëm. NATO do të reagojë ndaj çfarë do lloji sulmi që mund t'i bëhet ndonjë prej shteteve anëtare të saj. Nuk mendoj se ka një konflikt global në horizont. NATO duhet të intensifikojë mbështetjen e operacioneve në Irak. Rolin e Turqisë dhe presidentit Tayyip Erdogan, i cili në krah të homologut të tij rus bëri thirrje për ulje të tensioneve mes SBA-s e Iranit. Generali amerikan nuk e sheh as pak në funksion të aleancës. Erdoani dhe NATO, unë vazhdoj të kërkoj në fjalor se çfarë do të thot aleat, dhe ky përkufizim në fjalorin tim nuk ekziston. Është koha që NATO të ngrej pikpyetje të mëdha sepse nuk mund të përfshish mbrojtjen ajrore ruse në sistemin ton të përbashkët të mbrojtjes, pasi të dhënat që shkëmbehen për brenda aleancës në këtë mënyrë i shkojnë edhe Rusisë. Sipas generalit amerikan Michael Barbero, ka ardhur koha që partnerët aleat nuk duhet të vazhdojnë të kërkojnë falje për vrasjen e Qasem Soleimanit, por të shprehen nëse janë kundër terrorizmit apo jo. Shtohen masat e sigurisë në kampin e mujahedinëve iranian në manës të Durrësit. Përveç rojeve private, aty qëndrojnë 24 orë edhe forca policie. Vet iranianët thonë se ndihen të kërcënuar sa kohë qëndron në fuqi regjimi i Teheranit. Tensionet në rritje mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë shtuar vigjilencën dhe sigurinë për rreth kampit ku strehojnë antarët e Mek në manës së Durrësit. Numri i rojeve private është rritur si dhe patrullat të policisë që ndrojnë aty 24 orë. Zhvillimet në lindjen e mesme po ndiqen me një vëmendje të veçantë nga komuniteti i mujahedinëve në Shqipëri. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë të lidhura edhe me fatin e tyre. Ndaj ditët e fundit, në kampin në manës së Durrësit janë shtuar forcat e sigurisë. Gjithsesi kampi i mujahedinëve duket i qetë. Jashtë kamerave pohojnë se po ndjekin shpresë plot zhvillimet në Iran. Drejtori i zyrës së shtypit të Mek e përshëndet vrasjen e generalit Qasem Soleimani me 3 janar. Ai është një nga kriminalët më të mëdhenj të kohës sonë dhe besoj se ajo çfarë ndodhi është mirëpritur nga njerëzit e Iranit dhe të rajonit. Në Shqipëri ndihen të sigurt, por regjimi i Iranit mbetet për ta një rrezik. Ne kemi qenë gjithmonë të kërcënuar nga regjimi iranian, jo vetëm në Shqipëri, dhe për sa kohë regjimi iranian vazhdon aktivitetin e tij terrorist, kërcënimet do të jenë gjithmonë të pranishme. E përjashton faktin se Shqipëria mund të kërcënohet nga Irani. Shqipëria nuk është e përjashtuar nga vendet e tjera prej sulmeve terroriste, por jo në mënyrë specifike, pra nuk mendoj se ka ndonjë rrezik konkret për Shqipërinë. Prej 6 vitesh në kampin e Manzës janë strehuar rreth 3000 mujahedin, kundërshtar të regjimit të ajtollahëve në Iran. Teksa tensionet mes Washingtonit dhe Teheranit mbeten ende të larta, analistët për çështjet e lindjes së mesme thonë se të dyja palët nuk dëshirojnë të përfshihen në një konflikt armatosur. Tensionet Washington-Teheran vijojnë të jenë të larta edhe pse palët e shmangën luftën pas vrasjes nga amerikanët të komandantit të gardës revolucionare iraniane, Qasem Soleimani. Sirenat e alarmit ranë sërish natën e së mërkurës në Bagdad. 3 raketa Katyusha ranë 100 metra larg ambasadës amerikane në zonën e gjelbër të kryeqytetit irakian, ku ndodhen selit e qeverisë dhe të përfaqësive diplomatike. Megjithatë, të lënduar dhe dëme nuk pati. Sipas gazetarëve të BBC-s për lindjen e mesme, Jeremy Bowen dhe Antoni Zërçër, asnjëra nga palët nuk dëshironte të përfshihej në konflikt të ashpër të armatosur. Sulmet iraniane ndaj bazave amerikane duket se kanë qenë të kalibruara me shumë kujdes në mënyrë që të kënaqin dëshirën për hakmarrje të regjimit dhe popullit iranian. Por nga ana tjetër, ato nuk e provokuan presidentin Trump që t'jetësonte kërcënimet për sulme edhe më shkatrimtare. Donald Trumpi në konferencën për shtyp u duk më tepër sikur po kërkonte të dilte nga kjo situatë, duke u përpjekur të gjente një mënyrë për të shpallur fitoren dhe të shmangej nga shpallja e luftës. Ai foli më shumë për arritjet e deri tanishme ndaj Iranit sesa për atë që do të bëjë në të ardhmen. Këtë javë dhoma e ulët e Kongresit Amerikan pritet të miratojë rezolutën që kufizon vendimarrjen e presidentit Trump për luftën e mundshme me Iranin.
Papa Francesku u ka bërë thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit që të mos lejojnë përshkallëzimin e konfliktit në lindjen e mesme. Në takimin e përvitshëm me ambasador të mbajtur në Vatikan, Ati i Shenjtë u ka bërë thirrje palëve të vetëpërmbahen dhe gjithashtu të zgjidhin problemet përmes dialogut. Papa Francesku i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara dhe Iranit të dialogojnë për të shmangur përshkallëzimin e konfliktit në lindjen e mesme. Apelin e drejt për paqe Ati i Shenjtë e bëri gjatë takimit të tij të përvitshëm me ambasadorët e 180 vendeve të botës të akredituar në Vatikan. Sinjalet që vijnë nga i gjithë rajoni prej tensioneve të rritura mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara janë veçanërisht shqetësuese. Me këtë rast përsëris apelin tim që të gjitha palët e përfshira të shmangin përshkallëzimin e konfliktit, të ruajnë dialogun dhe të vetëpërmbahen në respekt të ligjeve ndërkombëtare. Të pranishëm në takim ishin edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Kalista Griç dhe ai i Iranit Sayed Taha Hashemi, me të cilët kreu i Vatikanit pati edhe një shtrëngim duarsh. Tensionet SBA-Iranu shpërsuan pas vrasjes së ish-komandantit të Gardës Revolucionare Iraniane Qasem Soleimani të premten e 3 janarit gjatë një sulmi me dron të ushtrisë amerikane pranë aeroportit të Bagdadit. Dalin detaje të reja nga vrasja e biznesmenit Kastriot Reçi në qendër të Rëshenit. Televizioni Klan ka siguruar foton e snajperit përdorur nga autori, i cili është i pajisur me dylbi dhe silenciator. Detajet të reja kanë dalë pas vrasjes së Kastriot Reçit në Rëshen 2 ditë më parë. Ky është snajperi me të cilin u qellua për vdekje 47 vjeçari, armë e cila u sekuestrua nga policia. Autori ka qelluar vetëm një herë në drejtim të viktimës duke e lënë të vdekur në vend. Arma është pajisur me silenciator dhe me dylbi, ka një precizion të lartë. Sipas hetimeve të para, ka rezultuar se atentatori ka qenë i pozicionuar në dritarën e një pallati 9 katësh, në një distancë prej rreth 150 metrash nga vendi ku ndodhej Reçi. 47 vjeçari u qellua pak sekonda pasi zbriti nga një automjet Benz. Në momentin kur u ekzekutua ishte nën shoqërinë e një gruaje dhe një fëmije. Burime nga policia e Lezhës bëjnë me dije se autori ka qenë i maskuar si femër dhe në kokë mbante një paruke, të cilën e ka hedhur në dalje të qytetit të Rëshenit. Policia e Lezhës ka shoqëruar disa persona dhe pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë. Në të njëjtën kohë është vendosur një shpërblim prej 2 milion lekësh për çdo informacion që do të çonte në kapjen ose identifikimin e autorëve. Kërkojnë dënim maksimal për autorët dhe familjarët e 3 të rinjve që dhunuan dhe hodhën në rezervuarin e fshatit 50 vjeçaren në Mallakastër. Familjarët zbulojnë detaje nga ngjarja tronditse. Të afërm të Luis Alia, i cili së bashku me 2 shok të tij dhunoi dhe vrau nusen e Xhaxhait, kërkojnë dënimin maksimal. Ilir Salia i tregon detaje nga ngjarja tronditse. Në datën 5 e jam me Luisit në mënyrë telefon dhe më thot djalin e shikoj të dyshim dhe diçka ka ndodhur. Vemi atje, në momentin nuk e mbajta dot veten dhe e kam dhunuar Luisin për të më treguar se çka kishte ndodhur. Ka treguar që ka vajtur me një shok tjetër, kanë pirë dhe kafe, po ky nipi thot që unë nuk kam marrë pjesë në vrasje, e kemi mbytur thot me peshqir. Dhe më mbrapa e ka marrë një tjetër që ka qenë nga fshati Sërril dhe e ka hedhur në rezervuar. Sipas të afërmve, 16 vjeçari Luis Alia njeh si një fëmijë problematik dhe përdorues i lëndëve narkotike. Është djalë i keq, është djalë i hedhur dhe përdorues ashash. Tip mashtruesi, asnjë llaf nuk i marrim dot për bazë të gjitha ato që thotë. Dua drejtësi mundësisht dhe të varet. Për vrasjen e Drita Saliajt janë arrestuar 3 persona, ndër të cilët edhe nipi i bashkëshortit të saj Luis Saliaj dhe 2 shokët e tij. Ata kanë tentuar të grabisin banesën ku dyshohet se janë pikasur nga viktima. Të rinjt kanë pranuar krimin përpara hetuesve dhe kanë treguar se pas torturave e kanë hedhur trupin e viktimës në një rezervuar, duke i shkaktuar asaj vdekjen. Ndërkohë edhe banesa e kunatit të Drita Saliajt është gjetur e platshkitur. Ai është kthyer mëngjesin e së mërkurës nga Greqia për ceremoninë e varrimit, por ka parë se gjithçka ishte vjedhur. 2 ditë pas grabitjes së pikës kredidhënies, policia e Tiranës ka vënë në pranga autorin. Devis Kuqo u fiksua nga kamerat e sigurisë. Ai arriti të marrë 60.000 lekë dhe 2 celular. Ky është momenti kur 28 vjeçari Devis Kuqo ka hyrë në agjencinë e kredidhënieve në komunën e Parisit dhe ka grabitur shumën prej 60.000 lekë dhe 2 telefona celular. Ai është zbuluar nga kamerat e sigurisë. Në videon e shpërndar për mediat nga policia, 28 vjeçari fillimisht shfaqet duke studiuar pikën e dhënies së kredive.
Ai ka mbërritur aty me një biçikletë. Kuqo mban në kokë kapuçin e xhupit, ku ka të mbuluar gjysmën e fytyrës. Duke kërcënuar me një levë punonjësin, ai ka përcen banakun rrëmben sasinë e parave. Pasi ka kryer grabitjen, largohet qetësisht në këmbë nëpër rrugica. Arrestimi i tij u kryet ditën e njëjtë ndërsa u sekuestruan 45.000 lekë si dhe 2 aparat celular. Makina e një efektivi të policisë është djegur gjatë natës në qytetin e Elbasanit. Automjeti tip Volkswagen në pronësitë e Edvin Gjylit ka qenë i parkuar në lagjen 28 nëntori të qytetit. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar zjarfikset, por automjeti është djegur pjesërisht nga zjarri. Nuk dihen ende shkaqet, por dyshohet se ngjarja ka qenë e qëllimshme dhe lidhet me detyrën e tij. Policia tha se vijon hetimet për të zbardhur ngjarjen. Një pjesë alatëve të Partisë Demokratike pranojnë se diskutimet për sistemin elektoral janë shtyrë për një fazë të dytë për këmbgulin në ndryshimin e tij. Fatmir Mediu dhe Agron Duka thonë se opozita nuk duhet që të lërmënjan as protestat si pjesë e aksionit qytetar. Ndonë se ka rënë dakord për të diskutuar në një fazë të dytë çështjen e ndryshimit të sistemit elektoral. Një pjesë e alatëve të opozitës nuk heqin dorë nga kjo kërkesë. Republikani Fatmir Mediu dhe kreu i agrarëve Agron Duka thonë se pas adresimit të shqetësimeve për zgjedhje të lira e të ndershme, reforma elektorale duhet të përfshijë edhe çështjen e sistemit. A është kjo taktik për të shmang ndryshimin e sistemit apo realisht do bëhet një gjë të tillë që mbetet për të parë? Mund të organizojmë çdo lloj debati për sistemin aktual si mund bëhet më funksional, sisteme tjera cilat do të mund edhe ndikojnë në shitblerjen ose të votës. Nuk i druhen as pak një marrëveshje Rama-Basha për reformën zgjedhore, por kreu të opozitës i kërkojnë në çdo rast transparencë. Nëse do ketë një deal të tillë, dëmin do ta ketë padyshim opozita, shoqëria shqiptare, nëse ka një deal jo transparent, jo drejt, dhe padyshim vetë zoti Basha. Ne kemi nevojë për transparencë, për marrëdhënie institucionale. Unë nuk mendoj që ka dakordsi ndërmjet dy individëve, por një nga kushtet e Bundestagut është reforma zgjedhore, të jetë gjithë përfshirëse. Lulzim Bashës i sugjerojnë që të përdorë të gjitha armët përballë qeverisë, duke mos anashkaluar edhe protestat. Aksioni opozitar është padyshim bashkëpunimi, bashkëbisedimi me qytetarët, alternativa dhe njëkohësisht protesta. Gjitha ato që cilat bëjnë pjesë në një aksion opozitar që në të ardhmen mund të jetë protesta ndoshta. Kreu i opozitës Basha pritet të mbledhë në 15 janar aleatët e tij dhe ekspertët elektoral që kanë hartuar draftin e opozitës, për të dakordsuar qëndrimin mbi dokumentin të cilin më pas do t'ia dërgojnë edhe partnerëve ndërkombëtar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të shkojmë tani drejt për drejt në Prishtinë, aty ku Albin Kurti dhe Isa Mustafa janë takuar sërish në përpjekje për arritjen e një marrëveshje për të qeverisur së bashku. Do të lidhemi drejt për drejt me Blerta Dalloshi Berishën, e cila e ka ndjekur nga afër takimin. Blerta, të përshëndes, si po shkojnë negociatat mes dy partive që duhet të qeverisin së bashku dhe a ka ndonjë sinjal për arritjen e mundshme të një marrëveshje? Përshëndetja Njola, po ka sinjale pozitive për arritjen e një marrëveshje të mundshme ndërmjet Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje. Para se të hyjë në takim i cili ka filluar para 15 minutash, lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa tha se janë duke shkuar në takim për të arritur marrëveshje, ndërsa edhe lideri i Lëvizjes Vetëvendosje me të dalë nga Selia për të ardhur këtu në kuvendin e Kosovës, tha se Lëvizja Vetëvendosje është duke përpjekje për të arritur një marrëveshje, ka lëvizje pozitive, por ende nuk ka marrëveshje dhe për këtë arsye po takohen edhe sot. Është si vazhdimsi dita e tretë e takimeve ndërmjet këtyre dy liderëve të shoqëruar nga nënkryetarët. Mbetet të shihet nëse me të vërtet kjo marrëveshje do të arrihet sonte apo mund të mbetet edhe nesër vazhdim i takimit. Blerta, ka komente dhe nëse po cilat janë ato pas skadimit të afatit që presidenti Thaçi i vuri kreu të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti për propozimin e emrit të kryeministrit?
Afati i vënë nga presidenti për 48 orë dhe pasi që ka skaduar dhe lëvizja vetëvendosje nuk e ka dërguar emrin, nuk ka efekte juridike. Për më tepër e kemi marrë mendimin e ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Enver Hasani dhe ju ftoj të ndjekim në vazhdim. Caktimi i afateve në mënyrën se çfarë është bërë është do të thotë çështje që nuk prodhon asnjë efekt juridik, sepse edhe kushtetuta dhe gjykimi i gjykatës kushtetuese është e qartë sa i përket procedurave të formimit, kështu që ai afat edhe caktimi i tij dhe skadimi nuk prodhojnë asnjë efekt juridik. Do thotë lëvizja vetëvendosje ka mund t'ja dërgoj emrin kur të shatar. Vetëm fituesi i zgjedhjeve është ai që përcakton dinamikën e formimit të qeverisë, dhe askush tjetër. Kemi qenë me Blerta Dalloshi Berishën, e cila na ka dhënë informacionet më të fundit në lidhje me situatën politike në Kosovë, ndërkohë nga Prishtina ne zhvendosemi në Beograd, atje ku është mbajtur një protestë paqësore kundër ligjit të Malit të Zi, i cili shtetëzon pronat e kishës ortodokse. Ministri i Jashtëm Ivica Dačić tha se ky ligj ka përkeqësuar marrëdhëniet mes dy vendeve, por u shpreh hapur për bisedime. Ndjekemi Droseferi. Ligji për liritë fetare në Maltëzi është futur në fuqi. Serbët kanë frikë se këto ndryshime do bëjnë kishën. Ata u mbledhën në qendër të kryeqytetit serb për të bërë një marshim drejt tempullit të Shën Savës për të shprehur kundërshtimin ndaj politikës së Podgoricës. Protestuesit në Serbi kanë shprehur pakënaqësi për shkak të ligjit të Malit të Zi, që cënon thonë të drejtën e kishës ortodokse serbe. Ata kanë protestuar më parë, ndërsa tani janë nisur për të bërë një lutje kundër këtij ligji. Në ecje për kishat morën pjesë edhe disa zyrtarë shtetëror, por nuk reaguan. Në emër të shtetit, më herët ka folur shefi i diplomacisë Ivica Dačić, i cili tha se serbët e malezezët janë vëllezër, por vëllezërit nuk sillen kështu. Zbatimi i këtij ligji dhe marrja e kishave dhe manastireve që qytetarët i kanë ndërtuar kush e di se kur hap mundësi që të përkeqësohen marrëdhëniet, pasi ligji e mundson këtë. Është e nevojshme të ketë dialog, por duhet ketë dëshirë dhe shpresoj se ajo ekziston edhe në Podgoricë. Lutja ju dedikua serbëve jashtësis që tha, po luftojnë për të drejtat e tyre. Ky ligj krijoi tension në mes të dyja vendeve deri tek notat diplomatike dhe anulimi i vizitës së presidentit serb. Ky ka qenë incidenti më i madh në mes të dyja vendeve që pas shpalljes së pavarësisë së Malit të Zi. Idroseferi, TV Klan Beograd. Vion të mbetet mister rënja e avionit të Ukrainian International Airlines mëngjesin e të mërkurës në Teheran. Hetuesit iranian thonë se avioni ishte përfshirë nga flakët para rënjes dhe se ishte përpjekur të kthehej në aeroport, por pa sinjalizuar për defekte. Vion tjetë mbuluar me mister rënja e avionit të Ukraine International Airlines të mërkurën në Teheran, ku humbën jetën 176 personat në bord. Hetuesit iranian konfirmuan se avioni ishte përfshirë nga flakët para rënjes 10 km larg aeroportit Imam Khomeini në Teheran. Kjo duket qartë edhe në këtë video të xhiruar nga kalimtar, ku para shpërthimit që shkakton rënja e avionit në tokë, në qiell dallohet një top i zjarrt. Sipas hetuesve, avioni Boeing 737 u zhduk nga radarët teksa ndodhej në një lartësi rreth 2500 metra. Pasi humbi kontaktet me qendrën e kontrollit, mjeti fluturues ka marrë një kthes të papritur në drejtim të aeroportit, por piloti nuk dha asnjë sinjal për probleme. Përfaqësuesit e Këshillit Kombëtar të Sigurisë në Ukrainë diskutuan të mërkurën mundësinë se rënja e avionit mund kishte lidhje me tensionet mes Iranit dhe Shtetet e Bashkuara, por kjo pistë për momentin përjashtohet pasi nuk ka asnjë fakt që lidh këto ngjarje. Irani po analizon aktualisht kutitë e zeza dhe ka refuzuar të dorëzojë ato autoriteteve ukrainase, që po ashtu kanë të drejtë të hetojnë tragjedinë që përfshiu linjën ajrore të regjistruar në vendin e tyre. Pesë objekte të tjera janë shembur në zonën e Astirit në kryeqytet për t'i hapur kështu rrugë projektit të Unazës së Madhe. Brenda janarit pritet gjithashtu të nis puna për hapjen e gjurmës së rrugës. Brenda janarit nisin punimet për lotin e parë të Unazës së Madhe të Tiranës, pranë rreth rrotullimit Shqiponja.
Ky ishte objekti i fundit i cili pengonte nisjen e punimeve në këtë segment rrugor. Në aksionin e tretë të tij, Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit shembi 5 objekte deri në 4 kate. Nga ora 6 deri në orën 10 të paradites të enjtes, Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit ka shembur 5 objektet në lotin e parë të unazës nga rreth rrotullimi Shqiponja deri tek pallati me shigjeta, ndërsa të premten do të shembet me shpërthim të komanduar një objekt peskatësh. Deri tani në lotin e parë të unazës së madhe janë shembur 40 objekte. Nga pallati me shigjeta deri tek rreth rrotullimi sheshit Shqiponja, janë 284 objekte që preken nga gjurma e rrugës, prej tyre 146 familje me certifikat pronësie dhe 138 objekte të palegalizuara. Për familjet me certifikat pronësie vetëm për lotin e parë, në buxhetin e saj ARSH ka 1.2 miliard lek për dëmshpërblimin e banorëve. Shembjen e ndërtesave në zonën e Astirit në kryeqytet, të cilat i hapin në rrugë projektit të unazës së madhe, e ka komentuar dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Ai tha se projekti nuk mund të ndalet më. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj ka reaguar pas shembjes objekteve në zonën e Astirit. Ai u ka kthyer përgjigje kundërshtarëve të projektit. Sot prishim ndërtimin e fundit tek Shqiponja, ose ndërtimet e fundit, edhe besoj që u provua për gjithë që ajo ishte një kaos falso. E disa partive të rëna vakti që nuk mund të mbajnë më peng Tirana. Deklaratën e bëri në nisje të aksionit për mbjelljen e pemëve të reja. Projekti i lumit Tiranës për rehabilitimin ka qenë jo vetëm ta mbrojë nga përmbytjet, dhe lavdi Zotit ka 3 vjet që nuk e dëgjojmë më fjalën përmbytye tek bregu i lumit Tiranë, ka shtuar njësia 9, po dhe njësia 8 dhe 4, po edhe njësia 11 këtu mbrapa nesh, kështu që për gjitha këto arsye ardhur koha që të investojmë me gjelbrim. Do të mbjellim 30.000 pemë për gjithë gjatësisë në anën e Tiranës të bregut lumit. Kryebashkiaku shprehu bindjen se këtë mandat do të bëhet edhe mbyllja e bulevardit të ri të Tiranës. Pas Tiranës është mbajtur në Prishtinë premiera e filmit Love me regji të Dionis Papadimitrit. Filmi është një komedi romantike. Filmi Love me regji nga Dionis Papadimitri tashmë ka ardhur edhe për publikun në Kosovë. Premiera e këtij filmi, një komedi romantike, është mirë pritur në Prishtinë. Shumë mirë, po shpresoj që ka me pas publik, ja vlen me pa filmin, është një temë lehtë, shumë e lezetshme, do me thonë diçka, nashta jo që jemi mësu shumë shpesh me pa në kinematografin tonë, mirë po definitivisht është diçka që duhet me u mendu, me u punu edhe me u pa ma shpesh. Të kënaqur me mikpritjen e publikut kosovar janë darë edhe protagonistët e filmit. Na vjen mirë që prezantohemi para publikut të Kosovës, normalisht filmi u prit shumë mirë, fjalë të mira kemi dëgjuar, shpresojmë që të vazhdojë të ecë, të ketë publik. Muruan dhe sa pash muruan me gjithë zemër dhe në këtë moment sinqerisht u ndjeva shumë i lumtur se siç u prit premiera në Tiranë, u prit edhe në Prishtinë. Në këtë film publiku gjen emra aktorësh të njohur si Genti Kame, Gent Hazizi, Gentian Zenelaj, Rozi Kostani, Olta Gigjari dhe Sara Kolami. Plot humor e ironi, filmi flet për luftën e mundimshme të secilit drejt vetnjohjes. Ke harruar tabletët, i ke lëmtu. Ka shkaktuar tronditje në Pallatin Mbretëror Britanik vendimi i Prince Harryt dhe bashkëshortes së tij Meghan Markle për t'u larguar nga familja mbretërore. Ata thanë se duan të bëjnë një jetë të lirë, por kjo duket se ka zhgënjur mbretëreshën Elizabeth. Prince Harry dhe Meghan Markle nuk janë më pjesë e familjes mbretërore britanike. Në një postim në Instagram, çifti njofton se vendimi i tyre për të hequr dorë nga rolet mbretërore ka të bëjë me autonominë financiare në aktivitetet e tyre publike dhe bamirëse. Jeta e tyre bashkë me Archin e vogël tashmë do të jetë mes Britanisë së Madhe dhe Kanadas. Pas muajsh reflektimi dhe diskutime të brendshme, ne kemi zgjedhur të hedhim një hap për të ndryshuar statusin ton. Do të heqim dorë nga familja mbretërore për një jetë të lirë edhe për të krijuar pavarësi financiare, por do të kontribuojmë për mbretëreshën dhe mbretërinë pa qenë pjesë e familjes në kuptimin e privilegjeve dhe detyrave. Lajmi nuk është pritur mirë nga Buckingham Palace. Mediat britanike shkruajnë se mbretëresha dhe anëtarë të tjerë të familjes janë të zhgënjur dhe se nuk kanë qenë në dieni të vendimit të çiftit.
por zëdhënësja e Pallatit Mbretëror deklaron se diskutimet me Dukën dhe Dukeshën e Sussex janë në fazën fillestare dhe se kjo çështje është e komplikuar. Vendimi i largimit të çiftit nga familja mbretërore vjen pas një situate jo të qetë për ish-aktoren Markle, e cila ka qenë në qendër të mediave si përçarëse e familjes së saj, por edhe shkak i ftojes deri në ndarje mes vëllezërve William dhe Harry. Tani do të flasim për Kim Kardashian, e cila edhe pse me vonesë ka uruar në mënyrën e saj të gjithë fansat për vitin e ri. Pak me vonesë, por gëzuar vitin e ri. Me këtë foto, Kim Kardashian ka uruar fansat për këtë vit, dhe sigurisht askush nuk interesohet për arsyen e vonesës. Format e saj dhe pamja sensuale kanë marrë vëmendjen e të gjithëve. Shfaqet me një kostum intim gjurë lëkure, duke I lënë pak hapësirë imagjinatës, teksa format e saj duken shpërthyese. Në pak minuta, 39 vjeçaria ka marrë miliona pëlqime. Nëse dita duket që në mëngjes, 2020 për Kim Kardashian duket se do të jetë I nxehtë. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni radhës vjen orën 19:30. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.